Sali Berisha vazhdon të mos njohë asnjë vendim apo kërkesë të gjykatës së posaçme lidhur me të, pasi deri më sot nuk ka pranuar në asnjë lloj forme për të marrë vendimin e GKKO. Nuk kam asnjë njoftim. Lideri historik i demokratëve sulmoi gjyqtarin Irina Gjoka duke e cilësuar mercenare dhe përsëriti se ajo ka shkelur me të dyja këmbët kushtetutën në çështjen e tij. Nuk autorizohet një mercenare që ka humbur çdo gjë njerëzore të shkruaj kushtetutën në të volinën e saj. Nuk ndodh ajo. Kushtetuta nuk mund të shkruhet në të volinën e gjykatës, as prokurorit. Berisha tha se me veprimet e tij po mbron qytetarët dhe kushtetutën. Po mbron qytetarët duke mbrojtur kushtetutën. Përndryshe, unë 10-100 herë shkoj pa asnjë lloj bile me një projekt të fuqishëm për të zbardhë të vërtetat aty ku nxihet. Pavarësisht është gjykat, është prokurori, është parlament, është shesh. Ish-kryeministri i vendosur në akuzë nga SPAK tha se sfidon Ramën për të votuar amendamentin i cili u heq imunitetin të gjithë deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. E ftoj këtë burracak, këtë frikacak, të ketë kurajo, të vi të votojmë amendamentin i cili u heq deputetëve çdo mbrojtje që i dallon ata nga qytetari thjesht në kushtetutë në raport me sistemin e drejtësisë. Protesta sipas Berishës janë të pakthyeshme dhe ato do të nisin si reagim ndaj qeverisë që kërkon të zhbojë opozitën. Kryengritja është paqësore, por çdo mjet i mosbindjes civile do të jetë në fushë.